Mirama, tjeni. Unë jam miki, nuk e di a kujtohet mëria me mërikën e vjeshme, më kanë porosit e ta marrë mu për shnetë. E kam i halë mërë. A e dini si, mikja jetë ke në kameshërë. Shka një bëzemra kur se me, po më shkon jeta tu i shqit fale, kur se me ci me ta ullë si naket, po si gjithë kush për me këtë i vale, ndash një rash me një shqiptare. Gjokë si në lumë me pëllizyk, pa qëra dekën me e marë gry. Në dashni, ja kam qitë sytë, e zemrës teme ju ma pykë. Qyshët ditë mu kanë qitë zemrës, si hardhia rrethit pëmës. Trupi i saj, po si fogë detit, e flokët e saj, spirantë të tragetit, po kure pash në mes qytetit, u bana pralla tanë miletit, e tanë më thanë që a kefrit vetit. Sa pat me pare, pat me leset. Njani bash e tjetri mret. Kur i dul kuletes funi, pi ka sherrit me të mëzuni. Ka si mat me ta, o zëtni, ku s'ke pare, s'ka dashni. Me të rash në pik të halin, si kur miza me bisht kalin. Bol të rova, e në funjë ktheva, bëj humor për e të grift kolera. Jam artist për i traltare, sëm servile, qytetare. Me më traltu i thash së pëtë vjenë marre, më kequ nervat maksimale. Mos më lënur, i thash ti si qiljeta, se unë të bëhem si zef beka, tu i kënu kanë e tu i lujtë vetat, të bëjmë më dashë si qeni petat. Mos më lënur, i thash, si Elvana Gjata, se sysë që ati me një gjeloshnarka, vjen me këmesa e me spata, ta mi shpinin me druthata, për ty kënë në zes nata, me marë bryk duket si mjalta. Si Madonna i thash, mos më banë ludra, pas si kur me një franqota, ka rudresin copat vogla, ta nda zemën fije fije, të qëtë në qëpë me fjallë dashnije. Në dash dalvivo, në dash live, të banvorin të urathive. Mos më drini thash, si gjithë mollet, se vjenë zimnika prej tropojet, e në ty e pëtë skandalin, e të nërishtën, por si prej këcalin. Akim Gërbeshi thash, ba me një gjuhe, e afu të këtë. Akim Gërbeshi, me e morë vesëm ke prej në besë, ta ka thyt astire në kresë. Mos më në i thash me e thyt dashni, si Obama me Hillarin, me uhin me Bill Clintonin, e me thonë për kru të me votoni. Mos më e kësi thash para pilafit, u ti ma pash fatin e Gaddafit.